është e vërtet është një situatë e cila karakterizohet pothuajse vit për vit edhe për shkak të kushteve klimatike dhe të temperaturave të larta, të cilat deri diku favorizojnë ose ndikojnë dhe ekspozojnë zjarre masive në shumë zona, jo vetëm në Shkodër, por edhe në shumë qarqe të tjera, të cilët kanë pasur zjarre me për masa të konsiderueshme, të cilat kanë dëmtuar sipërfaqe të mëdha të pyjeve të shkurreve të pemtarisë, por edhe kanë vënë në rrezik të konsiderueshëm edhe qendrat banuara. Është dashur që të gjitha strukturat vendore të njësive përkatëse të bashkive, të prefekturave të angazhohen dhe të bashkërëndojnë maksimalisht, ngushësisht edhe me Agjensinë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, me Forcat Armatose dhe Ministrinë e Mbrojtjes, e cila është institucion përgjegjës për mbrojtjen civile. Por ka një sër faktorë të cilët merren në analizë dhe vlen të ti përmendim, pasi është e domosdoshme pikë së pari angazhimi që të gjitha kapaciteteve dhe strukturave vendore, por edhe vënja në eficiencë të plotë edhe shumë vullnetarizmit apo të qytetarëve, të cilët do duhet të sensibilizohen dhe të kuptojnë më së miri se zjarri është një fatkeqësi apo një emergjencë e cila shkakton pasoja të pariparueshme jo vetëm për ekonominë e përbashkët apo masive, por edhe për ekonominë individuale, për banorët, për pemtarinë në mënyrë të veçantë, por pse jo edhe për rrisje të shtuara kur zjarri afrohet në qendrat banuara, sikurse ka qenë mbrëm në këtë zonë ku jemi sot, në malin e Taraboshit, i cili shpesh herë është djegur, por dhe për qëllimet e saktuara që mund të themi se lidhen me iniciativa për të hapur toka, por apo dhe për veprimtari të saktuara kriminale. Këtu gjë rastin ti bëj dhe një herë thirrje dhe të ftoj për një iniciativë më të shtuar të strukturave të policisë apo dhe të prokurorisë për të identifikuar, për të vënë përpara përgjegjësisë ligjore që të gjithë autorët e zjarrvënieve që shpesh herë rezultojnë dominus në përqindjen e iniciativave për këto zjarre. Është qartë që temperaturat e larta edhe vjeshta sjell edhe tharje të bimësisë edhe të shkurreve, të cilat në shumicën e rasteve shkaktojnë zjarre masive në formë zinxhiri, si të thuash, por jo vetëm zjarr fikse, të cilat vlen të falenderojmë, sikur se tha dhe prefektja, për angazhimin edhe për dispozicionin e tyre maksimal, por edhe strukturat të tjera të cilat do duhet të monitorojnë hap pas hapi gjithë këtë periudhë dhe angazhimin e të gjitha kapaciteteve dhe marrjen e masave paraprake përpara se zjarri të marrë për masa apo dhe përpara se të fillojë një farë ndërgjegjësimi i gjithë qytetarëve, të kuptojnë qartë se çdo veprim apo zjarrvënie e dikujt në një moment të caktuar do të dojë reagimin e menjëhershëm të qytetarisë. Përveç faktit të angazhimit dhe të vullnetarizmit në momentin e konstatimit dhe të fikjes, por pikë së pari informacioni, përcjellja e informacionit dhe reagimi qytetar është i domosdoshëm. Sipas konstatimeve tuaja, çfarë pengon zbulimin e këtyre pyromanëve? Ju thatë, ka në raste për tentativa të ndërveprimeve të aktiviteteve kriminale, të zaptimit këtyre sipërfaqeve. Çfarë ka penguar deri tani? Janë vetëm për korrigushtin diku afërsisht 200 raste zjarresh në Shkodër, edhe shtatori ka një intensitet të lartë. Por jo vetëm, besoj në gjithë Shqipërinë po e konstatoni këtë. Shtatori, sikur thash, është edhe muaj më kritik pasi ndryshon totalisht edhe gjendja apo situata e bimësisë në tërësi dhe rritet koeficienti i zjarr ndezjes në masivitet. Sigurisht që me një bashkëndim dhe një bashkëveprim më intensiv të forcave të policisë me komunitetin, me pushtetin vendor dhe me gjithë, duhet bërë mundur të identifikimi i personave të cilët me ose pa dashje bëhen shkaktar të ndezjes së këtyre zjarrëve që pasojat më pas janë katastrofike. Strukturat vendore, strukturat qendrore të mbrojtjes civile janë të gjitha të angazhuara, të organizuara, por edhe në gatishmëri të plotë për të marrë masa, por duhet një eficiencë më madhe lidhur me identifikimin dhe vënë përpara përgjegjësisë.
edhe prokuroritë përkatëse të rrethëve gjyqësore do duhet të vëmë përpara përgjegjësisë ligjore të autorët, duke parë rast pas rasti, por dhe duke bërë përgjegjës drejt për së drejti, pavarësisht nga iniciativat fillestare apo daljet jashtë kontrollit të zjarreve të individëve të saktuar. Është një vepër penale e cila do duhet patjetër të rivlerësohet apo dhe të merret në konsiderat, pasi pasojat janë shumë të mëdha. Edhe diçka të fundit, ka patur një reagim nga drejtuesit e shërbimit zjarfikës të Shkodrës për sa i përket shpërblimeve të orëve shtesë, reduktimit të tyre. Duhet riparë ndoshta edhe një herë trajtimi financiar dhe jo vetëm i strukturave të emergjencave civile që ka një ngarkesë të tillë pune? Mbrojtja nga zjarri dhe shpëtimi, strukturat përkatëse, njësitë stacionet dhe drejtorit përkatëse pranë bashkive, janë strukturat të cilat menaxhohen, drejtohen dhe organizohen nga bashkit. Edhe në bazë të ligjit përkatës për mbrojtjen nga zjarri, përgjësia është drejt për drejti bashkive. Me ligjin 45 për mbrojtjen civile, miratuar nga Parlamenti Shqiptar dhe nga fokusi i vënë në reformën për sistemin e mbrojtjes civile nga qeveria shqiptare, është përcaktuar qartë që detyrimet e bashkive janë të qartësuara dhe të sankcionuara, pasi 4% e buxhetit të tyre vjetor është destinuar të shkojë për sistemin e mbrojtjes civile. Që do të thotë që bashkit do të duhet kur bëjnë planifikimin ose projekt buxhetin përkatës për vitin pasardhës do duhet marrë në konsideratë jo vetëm trajtimin e strukturave të mbrojtjes civile, por edhe rritjen e kapaciteteve teknike dhe të mjeteve apo dhe të gjithë pajisjeve të cilat janë domosdoshme për të përballur në momentin e zjarreve, të cilat janë emergjenca të karakterit të lartë dhe që në Shqipëri sigurisht është një situatë që përsëritet vit pas viti. Duhet të përmend dhe të theksoj edhe një herë këtu se qeveria shqiptare, fal bashkëpunimit me partnerët tan strategjik, është në një proces shumë të rëndësishëm për kompletimin e të gjitha strukturave të mbrojtjes nga zjarri në mënyrë të veçantë. Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile në bashkëpunim me Ministrinë e Rindërtimit tashmë ka dakordsuar me partnerët tan italian kompletimin dhe pajisjen, falë një kontributit donatorve italian të dakordsuar me qeverinë shqiptare për kompletimin e të gjitha strukturave të mbrojtjes nga zjarri. Ky është një proces i cili vazhdon, por kjo nuk ka të thotë dhe nuk është e thënë që të gjitha njësitë dhe bashkitë të qëndrojnë në pritje për të ardhur gjithçka nga strukturat qendrore të qeverisë. Që do të thotë që ata me burimet e veta, me atë që i ka parashikuar ligji, do duhet të investojnë në fuqishëm për para se të ndodhin fatkeqësitë natyrore që të jenë në gjendje për të përballuar ata, pasi një nga parimet bazë të ligjit 45 për mbrojtjen civile është parimi i subsidiaritetit, që do të thotë veprim, reagim dhe parandalim i strukturës përkatëse vendore për të mundësuar më pas eliminimin e pasojave dhe në rastin e marrjes së përmasave të dala nga mundësitë e bashkisë apo dhe të prefekturës, do të kërkohet mundësia e mbështetjes nga strukturat rajonale për komshi, për qark, dhe më pas pasaj do të duhet angazhohen strukturat qendrore, të cilat presupozojnë strukturat e forcave të armatosura, të policisë së shtetit apo dhe të strukturat të tjera të cilat janë në dispozicion për të gjithë juridiksionin në nivel kombëtar. Faleminderit.